se seancës, zonja dhe zotëri deputet. Dëgjuam sa po se çfarë parash pas kanë pas buxhetin të vite. Besoj se qytetarët që na dëgjojnë nuk janë të interesuar nga fiskalizimi tyra dhe datave në një qeverisje, kushdo qoftë. Ka një shifër tashmë të pranuar. Banka e Shqipërisë raporton. Në 2015-ën të ardhurat neto të disponueshme të shqiptarëve. Net disposable income. Pra ato me cilat kemi në xhepa për të jetuar, u rritën 7.4%. 7.4%. Atëherë jetojnë më keq apo më mirë shqiptarët? Së dyti, të gjithë ju që pas keni orën e zhurmës, kur e mbushni makinën e karburant, kur shkoni për qef apo te elektorati, sa paguani në 2013-ën dhe sa paguani sot? Që do të thotë, jo, me veten tuaj në 2013-ën, janë 120 milion dolar. O zoti Bode, po juve nuk ju ndërpreu njeriu, dëgjuan deri në fund. Tashi mësoni të respektoni njëri tjetrin. Po, për konsum. Është normale. Vim në moment tjetër. Zoti Bode. 10 tor 2010. Ta kam thënë. Edhe ju lutem mos përmendni emra se do vazhdoni tërë natën me replika. Dhe me sa duket diskutimet do shkojnë deri nga ora 1 e mëngjesit. Se në 2007-2008 e kështë studuar këtë punë dhe në thonit që Barnat, sa më ishvëduar të ishte vëndi originës, aqë më shtrejnë të këtu, e kemë për Zerbal. Në 2015-ën, në krasime 2013-ën, shqiptare shpenzuan për Barna 70 milion dolar më pak. Pra në këto dy produkte, pavarësisht nga konjunktura ndërkombëtare apo në dyre të shmim, këto dy produkte shqiptareve u kushtuan më pak 190 milion dolar. Po t'i kthejmë për 700.000 familje, del një 220 dolar për çdo familje. Pra, lek ishin më shumë në xhepa, thot Banka e Shqipërisë, konsumi ra, jo në volum, se gjova sot debati që thatë ran importet. Nafta në volum është shtuar importin në Shqipëri. Parat që ka kushtuar e o naft, sigurisht për konjunkturat saktura, kushtojnë më pak. Pamarsisht, shqiptarët sot kanë më shumë lek dhe blenë më lirë. Dhe këto janë shifrat të gjithëve. Vim pastaj të taksat, me që se varfrokemi. Edhe njerë, rreth 85.000 biznese që janë biznesin e vogël. Taksën deri në, gjiron deri në 5 milion. A e kanë zero taksën sot dhe pojo? Ka që kanë? E kishin 10, sot e kanë 0. Ata nga 5 deri në 8. E kishin 10, e kanë 5. Po vim tek taksa progresive. Të paktën jam në gjendje, në buxhet jo është 90.000 familje. 13% e familjeve shqiptare, një çdo 7 familje përfiton nga kjo ndërhyrje. Ka përfituar drejt për drejt. Vim tek taksa e punësuarve, taksa progresive. Të paktën me saktësi ditu them, për infermierët edhe për mjekët, që nga vendosja e taksës progresive, të gjithë infermierët së bashku paguajnë në vit 4 milion dolar taksa më pak. Dhe në fund vitit, kjo është sa një pagë 13. Vim tek mjekët. Mjekët së bashku paguajnë 650.000 dolar taksa më pak. Një gjysmë pagë neto. Dhe këto janë arsyet pse praktikisht, kështu thot Banka e Shqipërisë, të ardhurat në përxhepa dhe shqiptarëve parat janë rritur. Të ardhurat neto që kanë në përxhepa. Dhe kjo është arsyeja që këto politika kanë sjellë këtë rezultat, dhe megjithëse flasim për premtimet, po ato TVSH-n e Barnave që e vendosën për të ulur çmimet, dhe çmimet u rritën, e premtuam, do ta heqim dhe e hoqim. TVSH-n e materialet mjekësore të implantushme, ato materiale që vendosen në trup dhe ndihmojnë funksionimin e organeve. E hoqëm edhe pse nuk e kishim premtuar. Dhe
nuk po zgjatet më tej për të tjera masa të ndërmarra nga qeveria, të premtuara në qershor 2013, të votuara në shtator 2013 dhe të zbatuara dhe bëra realitet, sigurisht që ka ende angazhime të cilat jemi të vendosur të përmbushim deri në qershor 2017. Faleminderit.